çështjen e fertilizimit? Ja, as një lloj as diskutimi, as paralajmërimi, as për çështjen e fertilizimit, as për çështjen e kodit civil nuk kemi pas. Për çështjen e kodit civil kemi pas diskutime para votimit, kemi pas diskutime edhe me kryeministrin, edhe me kryetaren e grupit parlamentar, edhe me ministrin, edhe me gjithë, po cilat janë shterë në kuadrët mbledhjes grupit parlamentar, pastaj ka vazhdu debati dhe diskutimi edhe në kuvend që i keni pas gjithë, kurse sa i përket fertilizimit, diskutimit fillimisht i kom pas me ministrin, ku i kam kërku me tërheqë ligjin fillimisht edhe me i hek ato nene cilat menojmë që janë në dëmë. Çka spajtohet shumë, se këtu për kështë pëtot këtë punë, çka spajtohet një të qështja fertilizimit? Për qështja fertilizimit e para nuk pajtoj pëse sot nuk jepet këshërbim në institucionet publike, edhe pëse uzimi administrativ jale janë që 11 vite, dhe më thonë, prej vitit 2013, në basë uzimit administrativ, o kanë pas obligim Ministria Shëndetësisë dhe që këkëja të bojnë investimet dhe të ofrohet shërbimi për infertilizim për qiftet në institucionin publik dhe mos paguin me mira ero në për spitalet private. Përgjigja, pse s'pobohet kjo? Arsyet pse s'bohet kjo, për 10 vitet qeverisit kalume e kam përgjigjen ata, kurse për këto 3 vite mendoj që e ka përgjigjen qeverisja jo në cilën edhe një... A ke marë përgjigje? Ti beshtron pyetjen pse s'pobohet për qiftet se parë që është udhëzimi administrativ, po dëmë të evoluat... Përgjigja është që tash kemi fillu investimet për me obo edhe përgjigja fundit në debatin parlamentar për shëndetësin nga ministri vitia është që mbrenda vitit ka me finalizu edhe ka me u jep kjo shërbim në institucionit. Pika par, e mos pajtimit për ta, pika 2 të emanit që ndalën për shërbim fertilizimit. Pika 2 është që në këtë legjë parashijet që një vajzë 18 vjeçare e pa martume të ketë të drejtë që përmes një donatori e cili nuk dihet se kush është, apo e ka të ndalum me legjë, me këtë legjë, ta njëft kush është donusi, të bëhet nën pa qenë e martuar. Edhe fëmija e cili linë nga ky donim të nesërmen për shkak të ndalimit me ligjë, mos njofje se bob bës në këtë rast, apo në rastet tjetra në qovë se dënusi ka familje tjetër të kryumë, që zakonisht kanë, e ka vajza, ka djemë, e egziston mundësia edhe shkumja deri tek incesti, për shkak që ky fëmija lindun për mes donimit nuk i lejohet e drejta për me njoft kone ka vla, kone ka motër, edhe kone ka baba, apo të afrëm tjertë të familjes. Kështu që si legjitil, unë mendoj që është edhe antikushtetus, është edhe antiligjor, edhe nuk ka të bëj asë me kulturën, asë me traditën tonë si Shqiptarë. Dëtot, nuk është qështja të mosha, nuk është qështja të ashtë, është të këto njerët të tjera që ja pengojnë dikujna me ditë kusho prindit tina? Përveç kësojna, të më thonë, kjo është aja ekstremi i stkeqës kushkon. Unë jam edhe kundër që një grue pa martume, apo edhe qift që përmes një donimit të dikuj tjetër, të ketë një fmi cilit i mohojt e drejta. Pa, kush imna tja po mundësoj me marë, valla ti s'ki drejtë, nësi shqip në vendosë, përshkak problemi shëndetësore, me marë dinunus me thonë, valla ti s'ki drejtë. Por shtjit e tina, man të kipunit. Jo, ti s'ki drejtë, po... Apo flasën të lishmëria e fmiu, që fmiu s'ka me ditë kush është baba biologik. Dhe kjo është tjetër mabet, nëse shprojmë si pyke. Por me parazikuni shqip... Jo, nuk mundemi që në kurrës të fmiut, të i plëcojmë dëshirat tona si bura, apo si gra. Unë përja më hejë një fmis, ende palin, gjithat të drejtat, përshkak që unë përdu me pos një fmi. Nuk s'ka kuptim kja. Ti shkon dikur që është një moshës madhore, vendosë për vetën e tina, a donë me obo fmi i një qiftës, ose dishka është dishka tjetër. A mo ti me vendosë për dikan, me jam hu të drejtën e njoftjes se prindit biologik. Përshka këtë një ego, që onë si burë, po du me posë dikane dhe proces tjetër, është edhe qështja e sorogacis. Dhe më thonë, këtu një shoqin shumë kanë reagu këto grupet feministe, se po në këtë pikë nuk i kumë pas njerë të reagu, sepse këtu gruja bëhet sklave. Dhe thotë një gru e rritë një fmi, të të një qiftit, përshkak që ata ose nuk dojnë me prishën detin apo vijen dhe trupit, edhe paguin një gru tjetër, apo në një mënyrë tjetër, dëshirojnë me kompensu që fmin e ty në me rritë komplet një gru tjetër. Asë nuk është homone, asë nuk është në kodrë të drejtës edhe në drojtje së grave.
Tash, duhet edhe këta me u koncentru, apo dojnë, e kanë përnime me mbrojtë të drejtën e grus, apo e kanë komplet çështje diçka tjetër. Është çështja nëna me surrogati këtu tek IPIS? Po, po, është edhe në këtë ligj, është propozu, domethënë prej komisionit, me kërkesë të ministrisë që të përfshihet edhe surrogaci.